Shpërdhon tiketa, është air tiketa. E sakt. Je fitu si një bilete gratis nga air tiketa. Hajde ali koft. Se më hajt e këshyra dhe lojë ndrita që e pat. E në fanela ishë në air tiketa. Është sponsor edhe atë. Është sponsor i dritës. Po. Në cilin destinacion po kisha me shkute? Zvicra në Gjermani. Jo, kisha shku ka Gjermania. Gjermani. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jesi po kalon? Mirë, faleminderit. Jesi po kalon? Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05, prej nga jene? Jena prej Gjilanit, mirë se vini në Gjilan, mos pare. Faleminderit shumë. Faleminderit. Është hera e parë këtë vit që jam në Gjilan. Në Gjilan. Ale, mirë se Gjilanit, që shpjegoj këtë Gjilani? Mirë, sa po hënëm shesh këto, mirë po duket atmosfera. Gjithë mirë kam u kohënën. A po na tregon si është Gjilani këtë vit? Gjilani është super. Super, si çdo vit tjetër. Kanë ardhur gërbëçort këtu? Kanë ardhur, mirë se kanë ardhur, kanë më shkuar, mirë se shkojnë. Çi ka thonë plaç, mirë se erdhe, mirë se shkove. Ashtu, shoku jam, po duhet të pyet këtë vit. Jemi pa viza, po besoj edem. Po. A ke udhëtu dikon në Evropë? Jo, për momentin hala s'u mund të thuk kërkon hala në Evropë, s'ka më pasë vetë. Alo. Ja, hala. Qysh, bre? Po çka më bë? 7 muaj, 8 muaj kanë shkuar alë. A kanë shkuar alë 8 muaj, po çka më bë? Je angazhuar me punë, çka punon këtu, me çka merresh? Po, mira me kamarjer dhak. Kamarjer punaj. A shë sa vite e bën këtë punë? O, moti. Moti ko? Moti ko. Pi 17 vjetë. A vetë në pyjtën cële kome ta bo masë është me kamarjer. Dali kovë, aj dali kovë. Po ta merë vesh me... Vesh me vetë me matematik. Që, në është të pak me matematik është, po bakshishi ma i madhë, ta shë sa vite që punan cële ka qërë. Ka shumë, bësh. Ha anë një shri për anaj, ndër vite. Ndër vite. Po. Që nëzire pa kështë një qenarë? Po, që ta është njëri që vartë, pisjede, përvoja, e sjedi atë klienti atë të musafiri, që sjedi, që shë respekto mas pari, që shë prite, këta të bojnë ato përvojnë atë veta. Ok, në regullë, që ku jam, unë e kam një pytje për ty tash. Pytja kryesure, së një pota ditë sa pytje, pytja kryesure që kam është, po besoj emisionin 05 e për cilë, apo jo? Po, e kom për cilë, se ju ma shumë rrenim në Ferizaj, e në Prishtinë, e në Gjilanë zdeni, rrav. Sot kena orë dhe takum ty. Rrav. One këndojt sot me shkep bileta në qytetin e Gjilanë. Hajde, alikot. Pyta që kam për sot, a e din cili sponsor i jun i shpërndon bileta gratis? Po, sponsor i jun. Që shpërndon bileta? Që shpërndon tiketa, është air tiketa. E sakt. Je fitu si një bilete gratis nga air tiketa. Hajde, alikot. Por në biletë, në bereqe. E ke për Gjermani edhe në Zvicër. Janë këto destinacionet, Stuttgart, Nuremberg, München, Düsseldorf, Basel. Në cilin destinacion po kisha me shku ti? Në Zvicër, në Gjermani? Jo, kisha shku ka Gjermania. Gjermani? Po. Ok, në cilin vend, e ke në tonë një familjar? Po, familjar kom shumë. Ku i ki ma ofër që janë, apo këtu? Ma ofër janë Münchenit. Ma ofër Münchenit janë. Ertiketa dhe emisionin 05 t'a dhuran ty këtë bilet gratis, pasi që e ditë... Që ja bone ertiketa, se më hajët e këshyra dhe lojë në drita që e pat, e në fanela ishë në ertiketa. Ashtë sponsor edhe atë. Ashtë sponsor i dritës. Po. Do më të më ty ertiketa sot ka për cilë gjatë gjithë ditës. Pas ka për cilë fati mirë. A fitoj drita hupi? Jo, për momentin jo. Hupi, veç ashtë edhe loja e këthimit, besoj që rezultatin do t'a këthim. Navi janë kesh drita që ka hu, po ti ke fitu, po, sa? Po, po, më rëndë si një Gjilanit fitaj. Ashtu, që ku jem, ti krej që a duhet me bo, është me shënu emrin edhe mbi emrin, këtë mbrapa, edhe destinacionin. Emrin mbi emrin, al destinacionin. Po, vlen cikët, që shërbej me telefon. Me telefona. Në këso kushte... Vesh vetë me shkua? Navi janë kesh, ves një bilete kemi momentalisht. Shëku jam, tha që e për cilë emisionin 05. Po. Nëse të pës, i den sponsorat tjerë që i kemi? Njo është edhe Eskonsi. Eskonsi mi? Po. Këmbi murja kriptovalutave. është edhe një, më përqenë shumë që për shambu ku fitoj shumë atë parave, jam mund të një malet për shambu një Bax Market. Bax Market. Bax Market që është Verizaj. Po. Ok, në regullë. Vetëm di shatë pësë për kureshtja. A, mona, du të mja shu që të destinacionin në Gjermënia, a veç... München. München, a? Po. A the aty? Po, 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 po.
rregull. Bileta vlen tiketse është kthyese, domethënë ki dy drejtimet. Mundesh me shku edhe të kthejnë prapë në klojnë atje. Po, po, po. Vetëm kthej edhe një herë për kamerën tash komplet. Kështu. Okej, okay, komplet dha. Fituesi Vatlum. Fituesi Vatlum me emrin Bardhyl. Po. Bardhyl, faleminderit shumë nga si që takon. Përse, faleminderit api juve. Një fitu si i por në Gjilan. A dali kovë, dyshalla dhe tjerë fitoj. Faleminderit shumë, përshëndes. Përshëndes, faleminderit. Në të në mirë, në të gjohën për të mira. Respekte. Faleminderit shumë.